Marrëdhënia dashurore është nuk vetëm të gatuaj gruaj aty, është plotësimi të dyjave. Keni histori të njohura, të dëgjuara të tilla konkretisht? Unë vetë jam ndarë që 29 vjeçë, sa rita do të ta provoja këtë gjë. Jam shumë e lirë në mendimet e mi. Po nuk i ndarë për arsye tradhtie. Jo, jo. Biles mbaj mend se tani njëherë një kohë kemi qenë martuar, se mbaj mend që kam qenë e martuar, pa hajde. I thoje, shikon, në qofse ti do më tradhosh, të lumt. Domthon, nëse unë se marr vesh, të lumt. Kurse unë historikisht kam thënë gjithmonë, mirë ai që vjen dhe ma thot që më ka tradhuar. Problemin e kam me atë që do vi dhe do ma shti në mendje, në kuptimin që me humor të fjalës, sepse fillon edhe të prish ekuilibrat. Por të thash, në fund të ditës është shumë e rëndësishme që ne dimë me kë kemi të bëjmë dhe në momentin që se ke njohur personin me cilin rri deri në fund, edhe ndikohesh se kam disa me keshat mijat. Unë mendoj që këto momente nga njëherë gjithmonë varet nga rrethana dhe kam disa me keshat mijat. Edhe mund të superohen këto lloj krizash, këto momente të vështira. Sigurisht mund të superohen në marrëdhënien një çiftit me të vërtet ka një marrëdhënie ose është ajo dashuria, është respekti ose është mirëkuptimi, gjithë puna. Por në momentin që të mos i mëshojmë kësaj, sepse ne duke menduar, sigurisht familia është baza e një shoqërie, të gjitha është shumë e rëndësishme në jetën tonë dhe absolutisht duhet të luftojmë për të mbajtur familjen. Por nuk mund të bëhemi, do më thënë, edhe ne mediatikisht, edhe nuk mundet që në qofse në një çift nuk ka marrëdhënie, ne përsëri duhet të themi që kjo duhet të ri për hir të kësaj ajo të fëmijës pasaj është për mua që unë e kam galuar që kam rritur një fëmi shumë të shëndechëm me mendime, me shkollë, është për mua janë nivelli më ignorant kur përdorim fëmijët e këbashkëshorti. Kjo është për mua... Dhe në fakt është për të ardhur keqë, dhe si në mos njërëzit. Kjo është më falni, po më falni shumë bastard dhe farë. Dhe më dhënë që unë të vë dhe fëmin tim dhe kundra burit, sepse në atë kohë ne kemi dëmtu shumë, kemi dëmtuar veten tonë, kemi dëmtuar burin, kemi dëmtuar familjen. Atëri për çfarë po e mbajmë ne këtë familje? E bukra është që sa e fort do jem unë në karakterin tim për ta përtypur këtë gjë, për ta falur, për të bërë atë falje nynore, për t'ia dhënë mundësinë vetes time në radhë të parë, për t'ia dhënë mundësinë faljen vetes, nuk e bëjmë për tjetrin. Bashkëshorti, sepse me atë do kaloj jetën. Fëmia e them. Nëse ai është i penduar sinqerisht, do të thotë se ai do ta këmbull këtë gjë, do ta këmbull vetes. Pra, ata i kanë rëndin vakale. Edhe pse trajton për babai i fëmijës është gjithmonë. Do ta këmbull këtë gjë sepse edhe nëse ti jemi jemi në televizion, ne jemi në një medie dhe jemi gazetar, artist dhe duhet të themi dhe të vërtetën. Më mirë, unë do krijoja një marrëdhënie, si që thash, të drejt me veten time, do të afalja, po kapim haktin një norë që do të afalja, do bizedoja me bashkëshortin tim dhe nasë një moment nuk do bëja prezent fëmin. Pse, sepse jeta ime do vazhdoj me këtë bashkëshort. Nuk janë ndryshon do të faktin që a jesh babaj dhe si kur është dora. Nuk kam se të jam që nuk e ndryshon e tjetër. Nuk kam se të ngarkoj fëmijën. Fëmija nuk kam se të ngarkoj. Dhe jam kundër sepse kam rritur një fëmi pa baba dhe ndoshta, fëmija i, absolutisht, nuk i ka munguar dhe nuk është as ana kulturore, as babajnë vete ka takuar, shkon, bën plazhe, bën pushime, bën gjitha, pra mos të themi që divorci është një që ka qëtë mështë. Se është i vështirë. është i vështirë, po në momenti që një tradhtie falë, po në që ajo do vazhdoj tradhtia, pasaj nuk ka më. Sigurisht. Sigurisht.